Basketbolli meshkujve ka mbyllur ditën e djeshme javën e 19 të Superligës, ku djemët e detit kanë shënuar fitoren e Rallës dhe kanë shkëlqyer në përballjen me Partizanin. Ekipet e Tiranës, Teutës dhe Vllaznisë kanë dalë me fitore gjatë ndeshjeve në vijim të Superligës. Dursakët dolën me fitore të thellë në ndeshjen e zhvilluar në Aslan Rusi dje në Tiranë, përballje të cilën e fituan me rezultatin 51-96, përkatësisht 12-32, 9-23, 14-22 dhe 16-19. Djemët e detit e komanduan ndeshjen që nga fillimi deri në fund, pa e vënë në asnjë moment në diskutim fitoren. Ata luajtën të sigurt në paket dhe duke shënuar fitoren nga njëra periudhë në tjetrën për të mbyllur gjithë takimin me rezultatin 51-96. Ndonse e startoi nga pankina amerikani Brejsh me 24 pik, ishte shënuesi më i mirë i ndeshjes, ndërsa Spikati dhe Core me 23 pik, 10 kërcime dhe 7 asiste. Për Partizanin, lojtari me rendimentin më të mirë ishte kapiteni Miret Jani me 21 pik. Në javën e 19 të Superligës, Teuta Basket ka 14 fitore, 3 humbje dhe 31 pik.